Që janë këto aplikacione, aplikacione turistike, është i treti ai që prezentohet. Për çdo mandat prezanton në një aplikacion që do bëj namin. Ato dy të parët e bën namin. E bën. Atë paqe kishin. Këto ta fushata Smile Albania, që të kapnin me zorë në për aeroportin, është një histori e gjatë. Ajo megjithatë çështja është që na i premton këto gjëra, e lëm pjesën që s'janë bërë, po faturat duket se vinë, ato janë bërë prej vërtetit. Por se ku do i gjejmë këto para është pak mister dhe kemi ftuar nga këta njerëz që merren me misteret kësaj natyre, me mistere financiare dhe kemi bezdisur dy shumë simpatik. Këta me emrin Klodian sikur marrin vesh nga legët. E vërtetë është, si ka mundësi? Klodian Zoto i pari, Klodian Tomori i dyti dhe Klodian Muça i treti. Të pari nuk e dim ku është, dy tjerët i kemi gjetur. Mirëmëngjes të dyve. Mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit. Unë po e nis me zotin Tomori në fakt, fillimisht, duke dëgjuar kryeministrin zotin Tomori që flet me shumë entuziazëm për projekte të jashtëzakonshme sa i takon infrastrukturës për porta, aeroporte, sa të realizueshme janë së pari në aspektin praktik për të arritur më pas edhe te kostot financiare. Shiko, Shqipëria vuan një infrastrukturë e cila është de facto nuk mund ta përballoj një fluks të mirëfill turistik. Mjafton të shikoni vetëm rrugën që lidh Tiranën me Malin e Zi, për mos të them pastaj më poshtë në jug. Ju e shikoni se çfarë tmerri duhet kaloj një turist, por edhe një qytetar i Shqipërisë të përshkojë atë rrugë e cila nga Tirana në Shkodër duhet të jetë ndoshta 100 km. Por në sezon turistik për ta përshkuar të rrugë mund të duhen edhe 4 orë. Po. Pra, edhe 4 orë radh në Muriqan, mos ta harrojmë atë. Doganat janë më ndryshe tani se janë liberalizuar disi dhe lëvizja është më lehtë, por problemi është i infrastrukturës. Jemi përballë një infrastrukture ku praktikisht e gjithë zona e gjithë Shqipëria e Veriut është në kaps. Është në kolaps, nuk ka lërje të rrugor, e cila, pra kjo infrastruktur, nuk mund të përballoj një fluks turistik. Tani, kryeministri dhe qeveria mund të bëjnë sa të duan, mund të bjen borive sa të duan dhe dalin të numërojnë çdo javë numrin e turistëve që hynë në Shqipëri, por me këtë infrastruktur që kemi ne sot, jo vetëm që nuk i shërbehet turizmit, por përkeqësohet cilësia e jetesës edhe për ata qytetar që jetojnë në këtë vend. Për të vazhduar pastaj se tek pjesa e premtimeve, tani premtimet janë sporti më i preferuar i kësaj qeverie dhe shqiptarët e dinë të tashmë këta premtojnë dhe të gjitha fjalit e kanë, i kanë me do të, ma dje njeri prej antarve të tyre, pra njeri prej antarve të rilindjes, dikur pa t'i shkruar që rilindja ka bërë më shumë kilometra filma se sa kilometra rrugë, dhe kjo qëndron. Qeveria ka zgjedhur të ndërtoj me koncesion infrastrukturën rrugore, por jo vetëm infrastrukturën portuale, aeroportet e kështu me radhë. Por le të nisemi nga ajo që është më e rëndësishme edhe për cilën po flisim, infrastrukturën rrugore. Ashtu quajtura ose autostrada Adriatico-Joniane apo i ashtu quajtur koridori blu apo i turizmit, quheni siç të doni, është dhe rruga që nis në Vlorë dhe mbaron në Muriqan, pra përshkon thuajse gjithë bregdetin e Shqipërisë. Çfarë po ndodh dhe cila është sot gjendja e kësaj rruge? Përveç 17 kilometrave që lidhin Tiranën me Thumanën, e cila është ndërtuar me koncesion nga një kompani private dhe që me shumë gjasa pritet të hapet dhe të bëhet funksionale shumë shpejt, të gjithë akset e tjera janë në ajër, janë lënë pesur. Mos harroni. Pra edhe projektet ku janë alokuar fondet janë në pritje, me kismet. Jo, këto nuk janë projekte me alokim fondesh, këto janë projekte koncesionare. Jo, okay, më mirë akoma. Me koncesion të privatët, me iden që do t'i ndërtojnë privatët dhe ata do të vendosin traun për të rikuperuar, për të marrë parat që kanë investuar në ndërtimin e këtyre rrugëve. Pra rrugët, kalimi do jetë me pagesë. Po çfarë ka ndodhur? Aksi nga Miloti në Balldren,
është tenderuar një herë me koncesion para disa vitesh, nëse e mbani mend. Dhe aty nuk ishte koncesion, por ishte partneritet publik-privat dhe ka një ndryshim shumë të madh, sepse në rastin e partneritetit publik-privat, privati e ndërton, po shteti e paguan brenda një periudhe, po themi 13 vjet ishte formula, pra është lyer me keste, paratë paguan nga buxheti, e ndërton fillimisht privati dhe është lyer shteti. Në rastin e koncesioneve, shteti nuk ka punë, e ndërton privati dhe i merr paratë nga trau që vendos tek në rrugë. Pra, Milot Baldrena u tenderua me PPP, kishte garanci shtetërore që do të paguaj nga shteti dhe u mbajt peng për 3, 4 apo 5 vjet tashmë. Nuk u ndërtua, për shkak se kompania të cilës i dhan koncesionin, që ishte kompania e një ish deputetit Partisë Socialiste, se këta japin dhe brenda lojës. Po. E mbajti rrugën për 5 vjet peng, nuk arriti të gjente dot financimin që ta ndërtonte dhe e la ashtu. Kush ja pasohet? Pasohet janë që ne sot e kemi rrugën, pra në atë gjendje që tham, dhe qytetarët dhe turistët duhet përballen me atë infrastrukturë. Tani po synohet që të ritenderohet sërish përmes koncesionit. Pra, që privati ta ndërtoj me paratë veta dhe të ti marr të ardhurat e tij nga kalimi në rrugë. Ku do gjenden këto financime? Pra, ku rruga nuk u ndërtua, që kishte nga mbrapa shtetin si mbështetje, si do të ndërtohet tani, si do të ndërtohen tani, ku nuk ka garanci dhe ku privati do të shpresoj që të vendos traumë për të rikuperuar paratë. Kush do t'i financoj këto rrugë? Nuk është vetëm aksi nga Milotin Baldreni cili do të tenderohet. Kemi dy kontrata të tjera që janë tenderuar tashmë. Është segmenti nga Kashari në Rogozhin dhe segmenti tjetër nga Rogozhina në Thierr. Pra që bënd mundur lidhjen me Vlorën dhe pjesën e jugut. Të dyja me Vlorën, se pjesa e jugut pastaj është akoma kështu e paqarta nga Vlora tutje. Po është edhe pjesë e tunelit që po ndërtohet, po tuneli ndërtohet me para publike. Pra, këto dy segmente janë tenderuar dhe janë shpallur fituesit që para një viti e ca në mos 2 vjet. Dhe nuk janë nënshkruar akoma kontratat e jo me që ketë filluar puna në teren për ndërtimin e tyre. Po, deri tani nuk është thënë ashtu, por unë besoj që çështja e lekut do të jetë problemi kryesor që do të vëjë në rrezik realizueshmërinë e këtyre investimeve për te probleme të tjera që ne i kemi folur e stërfolur me korrupsionin, mënyrën se si janë dhënë koncesionet, to tashmë publiku i di. Tani jemi në këtë situatë. Pra, janë akse rrugore të infrastrukturës bazë kombëtare, të cilat janë koncesionuar tek privatët dhe që nuk po realizohen. Pse them që financimi do të jetë çështja më e vështirë dhe problemi më serioz i këtyre koncesioneve? Shikon, ne kemi një sistem bankar i cili të gjitha bankat që operojnë në Shqipëri kanë një kapital diku tek 1.8 miliard euro. Ligjet në fuqi e ndalojnë bankat që të ekspozojnë tek një kreditor apo një projekt apo një grup i lidhur kreditorës më shumë se sa 20% e kapitalit të tyre. Pra, në qoftë se të gjithë bankat e Shqipërisë, pra 400 milionë euro maksimumi. Në qoftë se të gjithë bankat e Shqipërisë do të bëhen bashkë, që nuk ndodh kurrë, pra do të bëhen bashkë në formën e sindikatës, nuk kanë mundësi dhe hapësirë të kreditojnë për te 360 milion eurove për një kompani apo një projekt të caktuar apo një grup të lidhur kompanish. Aksi nga Kashari në Rogozhin si kosto zyrtare, pra ndërtimi ka diku te 450 milion euro. Pra ju kuptoni për çfarë projekte është bëhet fjalë, se sa financime kërkojnë dhe se sa e vështirë do të jetë që këto kompani private, se këta mirë që i kontraktojnë, mirë që i koncesionojnë, por nuk marrin as kompani të huaja të mëdha, të cilat kanë fuqin financiare dhe kapacitetet për t'i ndërtuar ato rrugë, por i tenderojnë brenda vetes dhe pastaj i mbajnë peng. Si do të ndërtohen këto rrugë? Ajo që do ndodhë është që ose do të detyrohen që rrugës
Ti lën rrugës? Ti japin garanci sovrane. Ti japin garanci sovrane. Ose do t'i lën rrugës, ose do të shtojnë presionin mbi sistemin bankar, që sistemi bankar të dalë për te kuadrit ligjor, të shkel parametrat që i vendos ligji, duke e shpozuar... Do të bëj një pyetje kështu, ndoshta pak brutale këtu, Klodi Tomori. Duke qenë se ne e dim që një pjesë e madhe e pastrimit parave bëhet edhe nëpërmjet bankave, a mundet shteti ti presionoj ato pikërisht në këtë formë? Pra, e dim që po pastroni lekë se i kemi sjell vetë këta njerëzit, sillin i kaq lekë se na duan? A bëjnë dot? Nuk ka ashtu aq të thjeshtë. Apo nuk është aq mafioze situata? Jo, nuk është çështja që është apo jo aq mafioze situata, por këtu e kanë gjetur parajsën e pastrimit parave me apartamentet dhe ndërtimet, pra ndërtojnë pallate, ndërtojnë kulla, ndërtojnë resorte e kështu me radhë, nuk e kanë pak më të vështirë që ta bëjnë këtë punë tek rrugët. Me infrastrukturë. Sepse kërkohen flukse shumë të mëdha financiare për një projekt të vetëm dhe është pak më vështirë. Sepse po të ishte ashtu, pra në qoftë se do ndodhte kjo situatë, nuk kishte sepse të rrinte penga ajo rruga për cilën folëm për 5 vjet me radhë. Pra sot teorikisht sipas atij tenderi dhe sipas atij asaj PPP që u dha diku nga viti 2018-2019 në Mosgaboj, ne sot duhet ta kishim bërë, duhet të kishim një autostradë të nivelit bashkëkohor nga segmenti nga Miloti, pra ku mbaron autostrada ekzistuese deri në Baldren. Dhe pjesa tjetër që po mbaron tashti nga Thomana në Kashar, pra do të kishim paktën një rrugë normale nga Tirana deri në Baldren. Por nuk e kemi dhe ai aks për mendimin tim që është një aks shumë i rrahur nga turistët, mbetet një nga segmentet më problematike të vendit. Për sa i përket pjesës tjetër të infrastrukturës portuale dhe aeroporteve, me portet do flasim pak do flasim pak më tutje për aeroportet dhe portet, se me ato do konkurojmë Greqi, Malizi, Kroaci, do i kafshojmë gjithë ato. Çështja është, duhet të ndalojmë në Muço te kjo pjesa e rrugëve, ka qenë leitmotivi i fushatës së parë opozitari që bëhet pushtetar i Ramës për rrugët e lëna rrugëve. Pas 12 vjetësh, cila është trashëgimia e zotit Rama sa i takon infrastrukturës rrugore dhe kostot me cilat janë operuar atë? Nuk e di pse parasysh kur flitet për rrugën vjen vetëm unaza e madhe e Tiranës. Nuk e di. Sepse kjo pjesa këtu që na është si hing hyrja, do të futesh majta se të kthesh djathtas, do hyrësh djathtas që të vazhdosh drejt, është pak kjo. Cila është në vlerësimin tuaj, zoti Mosha? Rrugët vazhdojnë që të ngelin rrugë. Rasti më tipik është ai rrugës së Arbrit, që po ta keni parasysh historikun e saj, një kompani kineze që ka një vlerë minimale, po që do të rivendoste traun, qeveria zgjodhi një formë tjetër financimi. Rrugës gati është dyfishuar vlera në raport me çmimin e përcaktuar nga, le të themi, nga kompania kineze. Për këtë aspekt të vështirësive, probleme teknike të tjera, nuk dua të hyj në detaje që pse është dyfishuar vlera. Është kush pak i pak. Faktikisht është apo kanë ecur para në përfundime, po të keni parasysh që përmendi zoti Tomori pak më parë, është rruga Thmambor, që është rreth 20-21 kilometra e gjatë. Çmimi i traut që do vendoset është relativisht shumë i lartë. Për të dhënë një shembull, për të bërë një paragon të thjeshtë, çmimi është i ngjashëm me rrugën Brebeni në që lidh Breshën me Milanën. Jo më lartë se sa djekur më thati juve për intervistë, shkova pak pas situatën. Dhe kjo rrugë është, edhe pse është ndërtuar një lloj si në Shqipëri, po është frizon privati, ka vendosur një trau, ka vendosur një çmim relativisht të lartë, pak a shumë si kjo që po vendoset në Shqipëri, ajo rrugë është bosh. Është bosh sepse, le të themi, qytetarët e konsiderojnë edhe në Itali shumë të shtrenjtë për të, le të themi, një çmim kaq të lartë për një segment rrugor kaq të shkurtër. Që frika është që edhe ato që po përfundojnë, përveç atyre që s'kanë përfunduar apo që janë në rrugëve me të drejtë që përmendet edhe ti, edhe ato që po përfundojnë me kosto relativisht shumë të larta, ose për qytetarë duke vendosur traun, ose për qytetarë që i kanë financuar me taksat e tyre apo që do vazhdojnë të financojnë në vijim.
Qëse do kemi parasysh, zoti Tomori e përmendi pak më parë që po flasim për koridorin blu për shembull të Evropës, rruga që duhet të nisi nga Selaniku duhet të përfundojë në Trieste të Italisë, Bashkimi Evropian në një moment të caktuar përmendi që në qoftë se Shqipëria ka nevojë, mjafton që të paraqesë projekte dhe ne mund të jemi pjesë e financimit të këtij koridori. Në fakt Shqipëria nuk e preferoi këtë formë financimi, preferoi që do t'i japë ose me koncesion ose do t'i ndërtojë vetë. Sepse normalisht nëse futet Bashkimi Evropian në mes apo fondet e huaj, normalisht ata nuk të lënë që ti të le të themi të bësh çfarë të duash me fondet e rrugëve. Për te këtij aspekti që rrugët janë në rrugëve, ata do të thonë që qeveria harron faktin që ka një studim faktikisht në 2018 që Banka Botërore atëherë thoshte që Shqipëria ka një kapacitet turistik rreth 10 milion turista në vit. Që në qoftë se është e vërtet ai numri që unë kam shumë dyshime që është i vërtet, po supozoj që është i vërtet, ai vitit kaluar Shqipëria praktikisht aq që ka kapacitetin e saj. Kështu që edhe sikur ti të bësh autostrada apo të përdorësh teletransportin, Shqipëria nuk mund të shkojë më larg atij numri. Po të kemi parasysh Sarandën, Vlorën, Camilin e vitit të kaluar, do shikojmë që praktikisht ti ngelesh në rrugë. Domethënë mund të bësh edhe autostrada, mund të ndërtosh edhe autostradën ku ta diun ato problematika që përmendi zoti Tomori për të ardhur nga ku ta diun nga Malizin në Tiranë për një orë. Problemi është çfarë do bësh pastaj në Tiranë, apo çfarë do bësh në Vlorë, apo çfarë do bësh në Sarandë, apo në Camil kur ti ngelesh në rrugët e qytetit, sepse këta ndërtojnë çdo ditë, po lindin pallatet çdo ditë, erdhe kullat çdo ditë në çdo cep të Tiranës apo në cepet të Shqipërisë, ne harrojnë që të ndërtojnë në rrugë mbështetëse. Dhe kalojmë në atë trafikun që turistëve mund zihet jeta. Dhe çdo ditë më tepër, po të shikosh turistët, le të themi përshtypjet e turistëve kur ikin nga Shqipëria, çfarë thonë që është një zhgënjim, nuk është ajo që ne kishim menduar, qoftë për çmimet, se po urritin çmimet me këto rrugët që po i bëjmë, që po i bëjmë koncesione, do t'u vendosim trau, normalisht rrit kostot e, le të themi, të transportit për turistin, rrit koston kompleksive të pushimeve, hotelet, restorantet, ka mungesë kapitalit uman për shërbime, kështu që normalisht urritet kosto e shërbimeve, kështu që praktikisht po bëjmë në Shqipëri, po bëjmë shumë premtime të mëdha, përfshir këtu edhe premtimet e rrugëve, por në fakt për çfarë po i bëjmë. E qartë. Po këtëm do të një shtetim kompleks që të jemi kompetitiv në rajon. Shumë shpejt kam frikë. Kompetitiv në rajon është një tokë fjallë është spektakular. Së në mos po të mendosh të morë për shumëllë që Malizi ka një tre qyteza si ajo që do bëjmë me kismet zoti madhë në Durrës. I kanë bërë shpejt dhe në mënyrë eficiente. Ne me gjithë se në mënyrë deficiente, nuk po i bëjmë dot as shpejt. Edhe pse i kemi marrë tokën gjithë dursakëve, portit, nuk u mor vesh ku do e bëjmë portin tjetër. Për portet turistike s'dim akoma gjë si ka para askush. Dhe aeroportet, pastaj deri tani kemi bërë vetëm një ato të kukset. Sa ishte safeti, ato të safetit. Po nuk e dinë se kanë nisur fluturimet nga kukset. Edhe mbaruan, u nisën dhe mbaruan. Edhe u kthyen. Po morri? Po. Kuksi është një aeroport që transporton 20.000 pasagjerë në vit. Po. Gjithsej, gjithë ditin ka 20.000 pasagjerë dhe kjo i thot gjitha se çfarë aeroporti është ai. Shiko, Flavio ti përmendi një çështje që është shumë thelbësore me atë se si ne i kemi menaxhuar asjet tona turistike. E përmendi dhe zoti Muço më parë që në lidhje me kapacitetet që ka vendi për përballuar flukse turistike. Por kapacitetet mund të rriten. Sigurisht mund të rriten si rriten duke ndërtuar hotele, duke ndërtuar infrastrukturë e kështu me radhë. Por çfarë kemi bërë ne? Ne kemi marrë tokën publike, apo dhe tokën e... U është marrë toka dhe privatve, u është grabitur, u është vjedhur. Ja kemi dhenë disa biznesmenve që shpesh quhen oligarkë, dhe çfarë është ndërtuar? Është janë ndërtuar vila, nuk janë ndërtuar hotele, ose janë ndërtuar resorte të cilat në masën 95% janë vila, ku blejnë të pasuri shtëpi të dyta, të treta, të katërta e ku diun, dhe 5% hotele. Po të marrësh projektin e famshëm të Durrësit, ku qeveria shqiptare i falit 86 hektar tokë kompanisë arabe të zotit Alabar, aty në planin e biznesit dhe në plan projektin, parashikohet që vetëm 2% do të jetë sipërfaqe hoteli
në gjithë kompleksin. Pjesa tjetër do të jenë pallate, apartamente, vila dhe njësi banimi. Pra, apo dyqane. Ku është përfitimi i ekonomisë në këtë rast? Pra, çfarë përfitimi ka ekonomia nëse qeveria merë tokën publike, e tjetër son tek privatët dhe aty ndërtohen palate dhe vila. Iq, për të mosten që vetë ekonomia u mbet, sepse konsumon një aset publik si që është toka, këta ndërtojnë edhe të privilegjuar se përjashtohen dhe nga taksat, pra edhe ajo pak që mund merte në këmbim publiku përmes taksave, ta i kanë hequr dhe i kanë përjashtuar edhe nga taksat, dhe në finale qytetari u mbet. Për shkak se nisen pikrisht nga kjo, nga këto qëllime, ndodhin dhe ato të tjerat që ju përmendën më sipër, që na humbasin portet. Ne kishim një port tregtar në Durrës, pra ishte porti më i madh i vendit dhe nyja kryesore apo dera kryesore e vëllimeve tregtare të vendit, pasi rreth 95% e shkëmbimeve tregtare që kalonin përmes detit hynin nga Durrësi, dhe duhet të jetë kanë përshtypje mbi gjysmën e gjithë vëllimeve tregtare që bën vendi. Ne e shkatëruam dhe tani ka 20 Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, e cila thot do të tenderojmë projektin për portin e ri në Porto Romano, por 2 vjet është vetëm ka thënë që do ta tenderojmë. Deri tani nuk ka bërë asgjë. Dhe me shumë gjasa porti i ri i Mallrave do të lihet në kalendat greke dhe ndoshta nuk ka për të bërë asnjëherë. Por kjo është një çështje tjetër. Le të themi te turizmi. Pra, problemi thelbësor sot është që ne i kemi shfrytzuar asetet turistike, asetet publike jo në funksion të mirëfill të turizmit, por i kemi shfrytzuar për interesa korruptive, për të ndërtuar vila dhe ulla në brigjet e deteve, me qëllim që ata që janë klientët e qeverisë të ndajnë parat me qeverinë, sepse problemi është që kjo historia e kullave dhe apartamenteve sjell fitime të shpejta. Pra këta kanë gjetur parajsën aty se ajo aty e marrin fitim me shpejt. Hotelet duan punuar. Duan punuar dhe duan tamam mund që të sjellin përfitime për kompaninë ndërtuese dhe sigurisht për ekonominë kombëtare. E qartë. Ndërkohë, zoti Muço nga ana tjetër, këto do të jenë nga ato projekte që nisin sot, bie fjala dhe nuk dihet kur përfundojnë, njësoj si çdo projekt tjetër që i ka tej kaluar afatet, dhe kur pritet të shohim të gjitha këto projekte, sepse nga qeveria faktikisht ç'është vërteta kemi parë vetëm fjale dhe deklarata, por deri më sot si në pragë sezoni që jemi nuk kemi parë të nisi puna, qoftë në akse rrugore, qoftë në çfarë do tjetër. Jo, në fakt operatorët turistik përkundrazi para jo më lart se sa para 2-3 ditësh njëri profesor turistik kryesor ndiqte foto nga Li Balli se si vazhdoi punoi, më thon sikur të ishte tetor në dorë, domethënë kur ishte këmb turisti. Domethënë tregonte vinçat makinerit që vazhdonin punën në zona të caktuara turistike. Në fakt, siç e përmendi zoti Tomori pak më parë, se këta nuk këta duan që domethënë korrupsioni tani është kolaudhuar kaq sa që çdo para të mos u iki nga xhepat e tyre. Duhet që dhe ato tendera dhe ato koncesione dhe ato kontrata koncesionare që japin apo partneritete duan që t'ia kalojnë njëri tjetrit. Problemi është që u mungojnë parat bizneseve dhe të themi të lidhura me qeverinë. Kështu që shtyhen normalisht në kohë sa ata të grumbullojnë para pak e pak. Sa herë, domethënë qeveria të filloj që t'i paguaj. Praktikisht i merr, domethënë der privati, merr përsipër që do të ndërtoj një vepër të madhe turistike apo le të themi një infrastrukturë rrugore, po në fakt kur vjen puna për ta financuar, ai thotë që mipi para edhe pastaj do të më para. Ua që bën shteti. Çfarë ka skema e dur siç u përmend pak më parë. Skema e dur si çfarë është? Del një investitor që thotë do investoj 3 miliardë euro, ku ti pastaj shikon atë business planin e famshëm që votuan parlamentarët shqiptar për ta ndërtuar, ti shikon që ai kishte realisht
do me thënë do vindoste në dispozicion rreth 78 milion euro. Po kaq do i mirte pastaj do i mirte hua nga banka dhe pjesën tjetër do e financoj privati. Dhe praktikisht çfarë bën? Vendosën fillimisht që të poshesin dhe filluan shitjet derisa u shitën hyrjet e para, që ata akumuluan para dhe pastaj u hap gropa. Do me thënë skema është asnjëri nuk po bën investimi. Thjesht kërkojnë para e qytetarëve ose dhe të temi të shtetit dhe pastaj do bëjmë këto investimet pak e na pak. Nuk ka investitor të mirëfill në Shqipëri, qoftë në ndërtimin e rrugëve, qoftë në ndërtimin e pallateve, qoftë në ndërtimin e këtyre porteve apo aeroporteve. Në skema është pak a shumë ngjashme, na jepni paratë që ti ndërtojmë neve. Ke qenë që paratë edhe për qeverinë në disa raste nuk mund t'i financojnë të gjitha në mënyrë të njëjtë, praktikisht këto rrugë gjelen rrugëve dhe vazhdojnë që të kalojnë afate, të shtyjnë afate në mënyrë të vazhdueshme të tjera. Dhe do duhet ndoshta që për të përfunduar korridorin blu, për të përfunduar atë korridorin nga jugu në veri, do duhet ndoshta mbi 10 vjet edhe me shpresën që gjërat ecin mbar dhe të përfundojnë totalisht. Sepse flasim ku ta diu një nga akset është rrogozim bor, por që nuk kanë filluar punimet apo le të themi punimet kanë filluar në mënyrë anemike, kështu që do duhet vërtet disa vite që ato përfundoj për të vazhduar më tej te pjesa e pjesë rrogozhinë në Shqipërinë e Vlorë. Për ato nuk janë lidhur kontratat ende, për rrogozhinë Vlorë dhe rrogozhinë Legaj nuk janë lidhur ende kontratat, nuk ka punime aty. Duhet lidhen kontratat njëherë, tendrat janë zhvilluar para 2 vjetësh, u bën gati 2 vjetë që janë shpallur fituesit, por nuk i kanë lidhur akoma kontratat, sepse janë pikrisht këto probleme që ne që folëm ne deri tani. S'kan para dhe shtyjnë, kërkojnë gjejnë para, ose duke marrë ndonjë favor nga qeveria ose ku diun përmes metodave të tyre, dhe ky ka për të qenë një problem shumë serioz, sepse zoti Muço përmendi rrugën e Arbrit. Rruga e Arbrit ishte me PPP, pra ishte me formulë që paguante shteti, kompania private i duheshin financime vetëm për 3 vitet e para, se në vitin e 3 fillonte qeveria të shlyente. Dhe ku jemi me rrugën e Arbrit, ka filluar në qa vitin 2018-ën, 2019-ën, do shta? Aktualisht 10 anë, do me thënë që arriti gjysma e afati, do me thënë gjysma e pagesës është bërë nga një qeveri. Po, dhe rruga nuk ka përfunduar, dhe aty sa herë që bie ndonjë vesh shi, blokohet qarkullimi se shembe në ato gurët e blokohen makinat. Mos të plasëm për standardet, pastaj kemi dëgjuar incidente pa fund në këtë rrugë. Po kjo është një çështje tjetër, por ajo që po them është kjo, edhe aty ku mbështet shteti me para, nuk bëhen projekte. Imagjino këta, që këto projekte, të cilat nuk kanë mbështetje nga shteti, që këta janë zotuar të gjejnë vetë financimet, 450 milion euro një aks, 380 aksi tjetër e kështu me radhë, dhe unë e shof shumë të vështirë, sepse po shof vetëm diçka. Tuman Kashar, rruga që po bën kompania Gener 2, ka qenë një nga projektet, po themi, më të lira krahasuar me këto tjera. Që po shkakton drama sociale, ama. Mos t'i harrojmë ato. Ajo është një... nëse i referoni shpronësimeve, ajo është një problem i shtetit, sepse shpronësimet janë gjithmonë çështje e shtetit. Shteti që pagon paratë. Pra, në këtë rast kishim aktin, po themi që kushtonte më pak, kishim një kompani që është relativisht e madhe dhe nga ana financiare e fuqishme, dhe me zi arritëm që me shpresë rruga do të hapet në 30 qershor. Tani supozoni se çfarë do ndodh me akset e tjera të cilat janë tenderuar apo të cilat janë në plan për të tenderuar. Panoramë kjo spektakolare. E qartë me gjithë, do avion do fluturojmë, po nuk e dim pistën ku do ngrihemi, ku do ulemi. Faleminderit Klodian, ju uroj gjithë të mirat. Ditën mbar. Faleminderit juve. Ju përshëndesim miq tanë, ne do të flasim tani, do të qëndrojmë te turizmi. Se mirë që nuk kemi ku t'i çojmë këta turistët, nuk kemi si t'i shëtisim. Por dhe kur kalojnë ato rrugët me gropa dhe malet pa gropa,
Arrin në përvende ku ushimin. Çfarë ju servirim? Çfarë ju nxjerrim në tavolinë? Me 10 milion turista presupozohet që të kishin bërë namin me shitje tregtia brendshme po. Do duhet ta kishin. Industria, mishi, perimet, por duket se nuk po ndodh kjo gjëja. Në fakt ne shqiptarët shquhemi për traditën, por me sa duket ajo çfarë servirim sot për ushimet flav, jo, ne kemi super traditë, kemi ushime shumë të mira, por me sa duket nuk i kemi më, i kemi humbur edhe këto traditë. Agroturizmi që agroturizëm më të madhit që bën linguin me fruta dete, ëh. Na ndodhet të filmojmë ndonjë. Ta marrë kështu, nëse. Shumë materialin do rikthehemi më një herë pas pak, se do kemi edhe çik publicitet tash, s'ka lezet. Ne kemi nevojë shumë pak.